Perfekt, so ist es. Ich habe mit dem Europäischen Dialog Miroslav Lajčak, der ist der Brüsseler Emissar in Amerika für Balkan, für Endymor, Gabriel Escobar. Së bashku me ekipet tona ne kaluam djenjë diskutim të theluar mbi dialogun për situatën e krijuar dhe rrugën përpara, si dhe çështje tjera rajonale të Ballkanit Perëndimor, ka shkruar Lajçak në rrjetet sociale. Nuk ka shumë informacion rreth përmbajtjes së takimit. Disa zyrtarë evropian kanë thënë se është takim në kuadër të kontakteve të rregullta që zhvillohen, si dhe bashkëpunimit të ngushtë në mes të BE-s dhe SBA-ve në lidhje me dialogun. Këta zyrtar gjithashtu kanë precizuar se emisari evropian si dhe ai amerikan kanë diskutuar për hapat përpara në procesin e normalizimit të marrëdhënieve dhe të kalimin e situatës së krijuar që nga muaji i maj. Sidoqoftë jetë në Bashkimin Evropian vazhdojnë të insistojnë se nuk ka vend për dialog e as për heqje të masave përderisa nuk vjen deri te depërshkallëzimi i plotë i situatës në veri. Në Bruksel akoma pritet që Prishtina zyrtare të respektojë të gjitha kërkesat e treqershorit që nënkuptojnë heqjen e të gjitha forcave policore nga ndërtesat komunale, largimin e kryetarëve të komunave nga këto objekte, si dhe shpalljen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme për katër komunat në veri me pjesëmarrjen e sërbëve lokalë.